Dakord? Do të fus në sherr. Do ta fus në sherr, valla, se s'kam problem. Do ta fusim Po, lojë, shkurt Ah, ti muhabeti. mendon që du me të futur në sherr ty Prit, tash. prit, prit. Jo, mo, jo, është tjetër gjë, më kuptoje. Ha pra, ha pra tash, po. ha. E shoh Erikun atje që është te puna Në vet. sa ti, po. Ashtu dhe i them ti çunit këtu. Po. I them dëgjoj tash. Të kam vlla, të kam shok, të kam mik. Kujdes me Erikun se të ka piketu, edhe do të godasi. Jo sa do të dëgjon në dalin prime, se Ama, bëdo. o shpirti, po dëgjoj ta Pra tani, marrë burr. po shiko tani sa gabime Po ka një bërë. sek, po, aha, po lere se Po, le, le, është situatë, le, le, po, le, situatë hipotetike, Hipotetike ti unë atë, po ku e ke hipotetizmin këtu ta Po marrë. prit, do të mbaroj. Po, hë mbaroje. Ç'pu ka Eriku këtu xhan? Do ikësh? A, Jo, çu jo, ka do të Eriku? dëgjoj unë, do Mos të dëgjoj. Po si tani me përzi muhabetin kohë. Po jo më burr, s'po përzi muhabet fare, po Ti e Eriku ç'pun kupton? ka këtu tani? Po do marr shembull këmbën dikë, më të marr ty, Mirë, Stenardo. Stenardo. Po mi më jo, më jo, dakord, po shembulli është i qartë. Po s'është këtu mor burr, prandaj po e marr, burr, është prezent. Shembulli më burr. Jo, po jo. Edhe pa emër fare ai. Dhe unë i them këtë, po nuk ka rëndësi burr se nuk përzihet gjëja. Dhe i them ti kështu, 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 fus ato spicat. Që kujdes, e ke parasysh po i them me të vërtetë më kujdes, ti ta them përpara pra që tu ti. Po, po. Tashi, mi po Enriku nuk do bëj asnjë veprim, se s'di, s'është në djeni të kësaj gjës. Po, po Në një moment caktuar, to kapen kot për diçka kot. I thot ai gjë kot, pa lidhje. Ky tani Agravon. agravon se thot, më ka thonë ai që ky po më kacmon. Po. Ja ku plasi sherri. Dhe në momentin e dytë pastaj Ah, kur Nga ajo një sa e ke sekond. thonë ti. Ah, Pas ka pas hallin po tënde ti- Flor, Ti s'ta pas ka e shku thënë larg se- shumë më burr. Ti do shpërtheje, Pas e mit me shku larg sahat, shumë. se ti nuk i di kufit Jo, e jo. tuaj, ne do të mbroj mirë. Jo. Sipas Nuk i di kufit e Flori edhe Ti të mbroj mendon që mirë. Flori shpërthet më shumë duke qenë i paralajmëruar se duke mos qenë, ë? Po edhe tjetri, më edhe Kesi. Jo. S'kisha shpërthyer po. Ta themi më. Ti, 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 jo, nuk ti, kisha shpërthyer, po jo Kesi. Ta themi gjë. Keni karaktere ndryshme. Mu më bëhet qefi As vetëm Flori. për diçka. As Flori, Kam nuk 3 ditë këtu dhe jam përfol aq shumë. Po. Nuk e dia për mirë për keq. Këta ja lejmë publikut. Po. Por jam përfol aq shumë sa që kam boj gjëllërdi këtu mrena, që s'është të bë më Po përpara. se s'është puna se ke për Ti gjullurdi. je për.